Po përderisa jemi të vendosur dhe do t'i shkojmë deri në fund, patjetër që po. T'i shkojmë deri në fund. Ju refuzoni ndërkohë që të merrni edhe ndihmën mjekësore. Mendoni se kjo po mendojmë se nuk jemi në kamping edhe ka duket edhe pasoja dhe normale që po e refuzojmë. Prisni reagime? Pa tjetër që presim, po dërë tani s'na është danës. Kjo është kauza jone pa fundme dhe ne këthim brapa nuka. Edhe Vučići të kishë këtë bukë në kështë dënë. Edhe Vučići të kishë këtë punë në kështë dënë. Jemi në të drejtën tonë. Duam pagat e prapa mbetua vazhdimësin e punës. Të gjithë ndihim lodhjen. Ftomën e kemi marrë të gjithë. Por, nuk është se do dorëzojmë, nuk dorëzojt asë njeri. A i që ishte më keq iku, e ndërrua me tjetër njeri, dhe do qëndrojmë këtu ku jemi. Do qëndrojmë këtu. Ishtë një galiu, pojnojës në kokës, zëvëncoj Arket Osmani. I cili pati probleme? Pati probleme shëndetësore, edhe unë jam dakord, ty në vend atit, pojnojë në kokës. Unë i kam kontroluar pacientët dje dhe sot, nga dje normalisht situata duke që është pak më e rënduar, ndikon normalisht stresin e ratë parana psikologjike, ka pacient që janë hipertensiv që ka nevoj për terapin e duhur, diabetik të cilët normalisht nuk i kanë marrë medikamentet, atyre që kam pas nevoj ju kemi dhënë terapin e duhur.